Fechou, hein, Pé? Vai engolir de devagar. Perfeiti! Vocês têm a fuga? Ah, deve fuga. Já vem dentro em Espanha, já. Yo! Oh, baby, cock, don't die. Die, die, die. Die, perfeiti, mano. Die. No calho, die, mas die. Cock, don't die, God. Mas já, pô. Você? Você é livre. Let's go. Did
qëti tiran, ti duhet të rëzoje, bashantit e kanë kamicit, nështë ti, vel të qit, për ju kuartat, 15, për ju kuartat 20, këtë për një manat ka parë kanë marë, këtë danër që ta i mini here e katra grupë, për ju kuartat danër, dhe i janë të rizët. Se la vieni questi bar! Bambini ce lo becca! Finali ce lo becca! E iubi ce lo becca! Sa fendini në bakës, rushiti studini qënës, selmani studini qënës, që këtë e, që këtë e, sa feti bugubajs, në sufi bugubajs, ju sufi të breshës, Thank you.
Thank you.
Kjellu. Hej, hikim be pjatë, hikim dhe mështë. Herë shtomen, hëtë unë si shtomen, hëtë unë. O haru, mëjka. Thank you.
tak mam jak. Thank you.
Ok, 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 ok
tek bana ya. Yeha! Maskanı tipetmen. Haydi ne yaşam hangi kapıya pastarım. Ya ya ikidir. Ya ya ikidir zaten. Ha ne yedik o ya? Stiftiş etay. Hayda Arif haydi. Ya ya kesi ya. E ki, ki de pırlağat mı atlanı? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?